Da! Nakni in fat budalico zot zot. Wa mam! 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 Wa mam! Mami! Mami la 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 mami! Wa dreč! Dat! Mo da. Dreč? No ne stone dreč bas no te ne viti tri. Wa mama dreč jo dreč i prvi tri i prni prl si pertet masaj. O mam! Ha? Ko se ka pruči to? Ko se ka pruči, ko se ka pruči to? A ne ja. Ani ja bështëria? Pa. Koku nësa mirë këka o zëtë e shëtë. Mam! Ha? Po du me gjithë... Tysh, mami ti tha dreq! A beze nuk... Haram, haram të këtë gjinit të akum dha. Edha ashtë të smakakoj, të heqve që këm pisse i vogël. Mam! Ta gjithë një pitate? Jo, s'me gjunë. A të gjutë me një pitartë një herë! Shpe gjunë për të thamë me së mështimi të arë poshtë të alë të ngrejvesh! Më së mështimi e lidhë kry qyk, dy herë qyk edhe një herë i hekër edhe e gjutë! Nuk pe gjunë! A gjutë! Shpe gjunë! A gjutë! Unë për të thamë jo e gjuje! Qysh marën e për të thamë jo ti e gjuje? Qama kjo fjallë e shqiptarit, unë për të thamë jo e të gjuje! Tash, a me gjutë? A mësme, e gjuti ma hapë, a mësme gjuma hapë Allah për mamin fashtë. Për në shuplak të mamit, unë e qefin tanë se prishë, kërë se prishë. U qoj hands up, dur për pjetë! A ke pështu, dur për pjetë! E kanë qitë ljojmi që këmë gjua? Shkri të bomë e drejtë që është më gjurë, kej durë për pjetë! Pa, a durë për pjetë, mi ljodhën e durë për pjetë! Shbataj urnë atë e policisë durë për pjetë! Nuk i qaj durë për pjetë edhe pikë! Durë për pjetë për drejtë! Nuk i qaj më rësëm ljodhën durë të minë! Shko të dikon tjetë është se të kanë ljodhë durë të mush, klesh, diqka! Ashtë me durë të e po. Se për gjurë petarët e peprish rënjën dhe qëtsin? O ne peprishi qëtsin, qëtsin për të aprishin të me agregata, ma asë, unë me një pitalte! Ashtë, a i të një mërë pëse përgjurën petartë, përgjurën mjetë të birë teknike? Nuk jam në teknikë, në jam gjimnazë. Që gjimnazë? Ku? A. Më bësë gjujë ma ti tëra, a kitë kjortë? Gjujë, në që në arë gjujë. Shoni jam në dërtyrë në punë, jam mos gabë me gjumë? A da, unë jam në dërtyrë vitiri gjujë, gjujë, gjuj, në arë, dy arë, tri arë, dhe dhertë harë ka me gjujë, baba ki jam u po nërvaz gjujë. U e dërdalec, u e dërdalec, e marë ato të ashti për mash. A në është në për mash. Që ato është e gjujte, mos gjujma. A është për mash me me a? Tu e dhe? A në të mërë flishan. Fmi flisht. Unë e fmi flisht! Po edhe ti e fmi flisht, se po shumë? Unë e fmi flisht që lona dit për dit me sapune, me kështue, me kështue, unë e fmi flisht! Gjalli jem, gjalli jem, me kam bëfëll! A mam, një përlis që ty m'ka dhonë mu e ti e fmi Mi stem ti ke thoi fleqt, mi stem që, mi stem që e loj për zëtit me shampan e përkëj me sapun, e loj me qit, i një mam! O zhënë, më sugut, nuk thash këto i fleqt, po i paposhtër për tham. O, i paposhtër dhe më, o zhët, s'mija jem! O shë për tham, bre, i zhët, po problem këka. Që problem kë, problem kë, një madhe, jam jo! Më zhënë, më shë, unë e qëto kam pun! A ne dhe unë e qëto kam pun! Pse mërë punë, shkaj të punuti? Të këshyrë që t'jallë jam. Ha? E pse shka ki këtë t'jallin? Gjallë burrit e kam, që kam e vasë? E burrin tanë, shka ki mërë ti? Bob t'jallit! E ti bobën tanë, shka ki? Zamër e kam. E nonën, shka ki? Ljoshke kam. E dy shka ki? Mamin e kam, ljosh, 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 bobin e kam, zamër e zamër, bob jam del me femër. Shë. Ama, dalaj! Më shikët, më shikët! O ma më shumë këshur se dhe tjetin që a i del kopore kërën e mire dhe... Ani unë e di për këta se din, i djetë! Ani për këta se din, ajde të filmin të telefonën e të këmë e tralë, duhë të një qinë hatë! Më shikët, ju lutëna, manin familje kështë, e ju në përgjësi ju familja ju e shka e një mërë? Moshkni! Shumë moshkni, e mashini moshkni. E policit qka keni? Të dosë... Policit e kena shpirt, se policit gjithë e regjindën në momentet e dura për poplin e vetë, felemenderit shumë që e gjithë të një policia Kosovës.
Shëste ura u bo 12. Hu, hu! Jolë janë 12 nga, sëkat! Nga sëkat, nga i mërë dresh, nga i mërë! Koma bebe bebe... Më shëgët, më shëgët, më shëgët se të arrestoj pa një pa dy. Na na na... Na na na, a ti shkonsonte? Bë, i mërë dresh! Hajde mërë! Nuk pas ka sëmë zi dhe cari! Zi ma shëgët! Hajde gëzuar! Hajde te, patë, gëzuar!